أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ويقولون متى هذا الوعد إن كنتم صادقين؟ ما ينظرون إلا صيحة واحدة تأخذهم وهم يخصمون، فلا يستطيعون توصية ولا إلى أهلهم يرجعون. ونفخ في الصور فإذا هم من الأجداث إلى ربهم ينسلون. قالوا يا ويلنا من بعثنا من مرقدنا، هذا ما وعد الرحمن وصدق المرسلون. إن كانت إلا صيحة واحدة فإذا هم جميع لدينا محضرون. فاليوم لا تظلم نفس شيئا ولا تجزون إلا ما كنتم تعملون. إن الحمد لله، نحمده ونشكره ونستعينه ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبد الله ورسوله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وتركهم على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. فصلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن سلك طريقهم واقتدى بهديهم إلى يوم الدين وبعد. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتناب. اللهم علمنا ما ينفعنا، وانفعنا بما علمتنا، وزدنا علما. اللهم رب اشرح لي صدري، ويسر لي أمري، واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، إنك تجعل الحزن إن شئت سهلا. وبعد، فلندريم الله أن مضروار تبارك وتعالى تشي بركات اللارت ماضري ستي أبسويم زوت حق تبارك وتعالى أبسويم بيغامبير صلى الله عليه وسلم ذا بيغامبر تتير كريتش كانشين حق أبسويم قرآن حق ديتن كيامات حق لغاري ذنيا حق جنيت ذا جهنام حق بيم صلوات إشم سلام محمد مصطفى صلى الله عليه وسلم أشوك بتتي أفاميل ستي ذا تجث أطير بورا وذا قراوة تسلة كان ديكور روغناتي بور تمال دير الصدق سايدي تذاتا تسلة دود بين پاسنش دير نكيامت پاسنالو اسم الله عز وجل منا مسوى أتشكا نكديم منا كويتو أتشكا كمي حروار ذا منا شتو دين پاسنال منا بر پراتير تسلة بونوين ما تشفاري كام سوار زوتي تير تبارك وتعالى باستي تندروار لزر ذا موتر ذا متي من سورة ياسين يبري سورة مت أمبلا أكيد سورة يانت أمبلا تقرآن فسنك سبسي انفعال تا الله عز وجل فعال تتسلات كل زوهن أتو ولكوندن زامرات بسن تاربه ورنشيثن لكورات اتيره وشتوهت ايمان اتيره وشتوهت توكل بشتيتيا نتماضن الله تبارك وتعالى وشتوهت مدستيا اثيشتسيا بارت ماضت زت جلت قدرته وأظم السلطان
ushtohet vullneti dhe dëshira për të punuar mirë. Ushtohet friga e tyre ndaj dënimit madhit Allah Azza wa Jall, e që dënimi i tina është haq, dhe është prej shtyllave të imanit, të besimit, pe parimeve të imanit, është që besimtarit ta besaj shpërblimin dhe ndëshkimin haq. Allahu na ruajt prej dënimit të ti, ja Rabbel Alamin. Pastaj të ndëruar, jemi pra dhe me tej në surët Jasin, respektivisht në ajetin 28 apo 48 deri në ajetin 54 të kësaj sureje të bekuar. Ku i madhi Allah Azza wa Jall, pasi ceku më lartë, se kur thuhet pa besimtarve e janë në devotshmëri, besojeni ditën e kiametit, apo keni frikë dënimin e ardhshëm që mund të ju vi e nuk keni nga t'ja mbani prej ti, e që thamë në komentë është për qëllim dita e kiametit. Kur thuhet atyre japni nga ja qëfar u ka dhanë i madhe zëtë, japni fukarave për hirë të Allahut, ata talëshin dhe përqeshëshin dhe thëshin pëse mi dhanë ne, ndoshtë zoti me ju dhanë letju japë. Tani në vazhdim i madhi zëtë tregën për ta se ata pabesimtar, idhujtar, me kas e më huan rinjalljen krejtësishtë dhe jo vetëm kaq, por ata talëshin me rinjallje me ditën e kiametit, talëshin me kërcënimin e pejgamberit dhe të besimtarve, se o ju njerëz dënimi Zotit është hak, talëshin me atë dënim dhe kërkonin letë për shpejtimin e dënimit. Më pas cek i madhë Zot, se kiameti dhe t'ju vije la ilahe illallah, madje çështja kiametit është vetëm në fryrje e surit edhe kaq. Për ta cekoru në vazhdim gjendje një prej formave, një prej situatave, një prej pozitave, një prej gjendjeve të pabesimtarve, shumë të randa ditën e kiametit kur dalin prej varreve dhe ta shofin vetën e tyre sa mbyll e hapsyt janë para Zotit nga t'ja majnë. Qka të thonë ata të mirë për krejt kiti jetë të cilën e kanë kaluar duke e mohuar rinjalljen që tani janë në te. Dhe atëhere, dhe mu atëhere, fillojnë të kokasin e të mbjellin apo kërko, apo të thonë mirët në atë mirët për vetë vetën tonë e tjerë, por ju bëhet vonë, te për vonë. Cek i madhi Zot të bareke wa ta'ala, se llogaria tina, se edhe fryrja e surit për herë të dytë në ditën e kiametit edhe është shumë e shpejtë. Sikurse para për të bërë kiameti, edhe dyta për të rinjallë njerëzit. E pastaj në fund fare, cek Allah ose njerëzit të bohen, blidhen para Zotit. Dhe sa Allah është i drejt, as kujtë nuk i banë zëllëm. Qfar kanë bërë në këtë dynja, kanë me gjithë në ditën e kiametit. Andaj le të veprojnë njerëzit qfar të duanë. Kjo është në pika shumë të shkurtra. Ajo qëfar përbëjnë këto ajete kuranore, e përmënë detaje se qëfar në thëtë i madhi Allah Azza wa Jall, shkojnë të ajete 28
për të vazhduar më pas në ajetet tjera në vazhdim. Ndaj duke ju mbështetur të madhit Allah Azza wa Jall dhe duke kërkuar prej tina lehtësim dhe bereqet, themi pas a'udhu billahi minash shaitanir rajim, wa yaquluna mata hadha al-wa'du in kuntum sadiqin. Dhe i dhujtarët Mekas dhe paganët e Mekës po ju thonë muslimonve dhe pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, kur pejgamberi alaihi salam po dhe sahabët muslimon në Mekë po ju thonë pa besimtarve, besën në Zotin Hak, besën në ringjalljen Hak, ditën e kiametit Hak, dhe po i kërcnojnë se Allahu e ka dhe dënimin e madh, dhe ai dënim mund t'ju vijë në çdo qast, po nëse nuk ju vijë në këtë dënja, nuk mundeni, nuk keni nga t'jamani, nuk mundeni t'i shmangni dënimit të ditës e kiametit. Këta tash në formë talljeje, në formë përqeshjeje, në formë nënshtrimi, në formë nënçmimi, disha them, për besimtarët dhe për krejt këtë mesajë qëllor të buhajgar, të tal, po thonë, o e kulun, thonë ata, me të hëdhe luado, kur është e premtim të cilin ju pona e kërcnëni, pona e premtoni, kur është e ditë e kiametit që na laut ju me te. Pra letë vjenë, qëka bo kjo punë, këni mu dënu, ka marrë kiameti, këni me pakin. Letë na vjenaj, që s'po vjen pra? In kuntum sadiqin, nëse ju vërtet, inin të sinqert në këtë pretendim të juajin se ditja kiametit është hak dhe se dënimi Allahut është hak. Letë vjen, ku është ai dënim? Letë vjen. Thua se dënimi dhe shpërblim është në dorë të muslimanëve. Apo në dorë pejgamberit, çka ka në dorë musliman, çka ka në dorë këtë njerëzimi për dënimin e Allahut, a shpërblimin e tina? Kush mund të përzihet Zotit? Kush mund të përzihet? Çështja e ardhes së kiametit, çështja e vdekjes, çështja e dënimit e të tjera, po edhe çdo çështje në këtë dynja, është në mënyrë absolute kompetencë e të madhe të Zotit. Dhe se për teket e dikujna, për kërkesën e dikujna, nuk shpejtohet dënimi, nuk vije kiameti para kohë. Pse i teket këtyne, krejtve, madje dhe nëse i teket këtë dënjas, e më lip kiameti, Zotë nuk e sjell. Pse lipi njerëzit? E sjell kur dënë, aj, kur e ka caktu, aj, të bareke o të ala. Po edhe shpërblimin, nuk e sjell kur të lipi njerëzit, aj, kur dënë. Çdo gjë është në dorën e tina. Por ne besimtarët nuk pëngutemi, sepse ne dim që ajo ka me arë. Çdo gjë, qëfar është e ardhshme, ajo vjen, është e afërt. Çdo gjë, qëka është e ardhme, është e afërt. është e afërt. Sepse koha ecën, koha fluturon. E kalurja nuk vjen më, e ardhmja vije. Sot, apo nesër, apo mas nesër. Dhe ja tani Allahu të regon se se ju erdhe kiameti. E thotë Allahu në vazhdim të bareke o të ala. Tash i përgjigjit Zoti, ju po thoni. Ju thoni besimtarve, ha, kur është ai kiamet? Kur do të vijë ai ndëshkim, ai kërsnim, që ju po na kërsnëni me te, e po na përpremtoni ju se është hak. Kur? Silne sa ma shpejt. Nëse ju jeni të sinqert në pretendimin e juaj, sepse na nuk përbesojmë që ju e keni mirë heq, pra ju parani. Kush? Pejgamberi, dhe sahabet. E kush e pas ka mirë si mbas tyne, ata e pas ka mirë. La ilaha illallah. Allahu i madhruar o përgjigjet në vazhdim, në ajetin 29. Wa ma yanzuruna illa sayhatan wahidatan ta'khudhuhum. Vahum je khësimon. Qëka presin ata për të bërë kiameti?
apo çfarë presin për të bërë kiameti, illa sajhatan wahidatan ta'khudhuhum, për pas një brim, për pas një zëjt mërshëm, pra çështja e kiametit, e lëpen, se lëpen, u friksuan për ti, se friksuan, u tallen, se tallen me te, ai do të vijë dhe ardhja e tij na është në një, kur do një madhë zët jo kur dojnë këta, dhe në dë, ardhja ti, kur të vije, është atë që shpejtë, sa që illa sa i hëtën wa hideten të khudhuhum, dhe hum i khësimun, është vetëm një brim e madhe, e të mërshme, e që është fryrja e surit, nga anë melekut Israfil alayhis salam. La ilaha illallah. Pa besimtarët e të gjitha kohrave, por Kurani e përshkruan më shumë ta të Mekës, e ne përshkruan herë edhe ata pejgamberëve të tjerë. Shumë janë tallë me ditën e kiametit, kanë bërë shaka, e kanë nënçmuar, e kanë mohuar, e të tjerë, e të tjerë. Shumë herë edhe kanë pyetur, ha, kur është ai kiamet? Kur do të vije? E Allahu në sek shumë forma të pyetjeve të tyre në Koran, si fjala vije. Jes e luke nasu anë sa të pyesin ty njerës të Muhammed, kur është kiameti? Kull inna ma ilmuha inda Allah. Dijen e bërje se kiametit, se kur do të bëhet, është vetëm të Allah Azza wa Jall. O ma ju drike, lealle saate të kunu kariba, ku e din ti, ndoshta kiameti shumë madhe. Ku e din ti, Muhammed, pa dhe ju tjerë se dini. Asë kështë nuk e dini. Kiameti është qështje e mëshëft. Allah e ka ruajt në dijen e ti. Edhe nuk e ka bërë të qartë, nuk e ka sharuar, nuk e ka treguar asë një krijesën të ti, asë një mënyrë absolute. Kështu që prej Gjebrailit, dhejt e pejgamberi dhe të tjerë të krejt, asë kështë nuk e di se kur dhe të bëhet kiameti. Por Allah në ka tërgu se ajtë të bëhet, në ka tërgu dhe formën si të bëhet, se kur se këto, një fryrë e Boris, një fryrë e Boris, dhe kiameti e bërë. Oba, e Boria është surë, pra ta ka në hadith pejgamberi sallallahu aleyhi wasallam, se ka një arabi bëdë dhe ka thani a Rasulullah, dhe me sur, që ka suri, pejgamberi ka thani sallallahu aleyhi wasallam, karnun, jun fekhufihi, është bri, është bri, jun fekhufihi, i fryet në te, karnun, for brinit, jun fekhufihi, fryet në te, A ditë rësmetën Tirmidhiu, Ebu Davudi, ashabësënën të katërtave, dhe hakime kanë konsideruar hadithën sahihe, hasene, hadithë është sakë. Karnun, jun fe khufihë është, bri, në të cilin fryën me laqa Israfele që është e ngarkuar. Po, në ka të rëguar pejgamberi sallallahu aleyhi vesellem gjithashtu se kiameti, do të bëhet kur do të bëhet zotë dina, më do të bëhet ditën e shtunë, ditën e premë, gjema, ditën e gjema, do të bëhet ditën e gjema. Pra ata ka në hadith të vërtet e buhrerës, se pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, kheri jomi në talat alehi shemsi jomi në gjema, e që një tanë e dim këtë, se dita me e mirë që lindë djelën e te, është dita e gjemas. Fihi u khulika Adem, këtë dita kryu Ademi, o fihi u dhkile gjenne, këtë dita Ademi, është futë një gjenet alehi selam, o fihi u khrigje minha, dhe këtë dit, po të njëtë në dit, dhe gjumaje, është në zirë për gjenetit. O la të ku më saato, illa fi ju më gjuma, dhe kja meti nuk do të bëhet, vetëm se ditën e gjumas. Do të bëhet ditën e gjumas. Po ashtu e dim, se kja meti do të bëhet pas shenjave të vogla, dhe shenjave të mëdhatë kja metit. Edhe këtë e dim, që do të bëhet pas shfaqe se shenjave të vogla dhe shenjave të mëdha të kiametit.
اما كوهن كور اماض الزت تبارك وتعالى كثيرهم تهيته برا الله بثد وما ينظرون كانت بريتتا الا صيحة واحدة بس نفريري بوريس بس نفريري بوريس كنت فريني إسرافيل عليه السلام شكفان الله ونفخ في السور فصعق من في السماوات ومن في الأرض إلا من شاء الله ذا إفريه سورة ذا جدج بارالزوهد ما مير مثان جدج إبيت فكت كتب بقفة ليش تبية برشلي مجد دس شكات روه جدج برا الله بذات كتاين تأخذهم وهم يخصمون نيه بريتمة نيه زيت مرشن إي بوريس إي فريوريس السورة غانا إسرافيلت أشت بريا كياميتت إتسلا إي مبوت إي ذرت چت جث وهم يخصمون دوكا چين أتا نغفلت نبا كوي دسي دوكا چين تي أنغاجوار مي پون تي دنياس As që ju shkon mendja se do të bëhet kiameti. La ilahe illallah. Në ajetin tjetër, i madhi Allah vazhdon ta përshkruaj këtë formë të ndodhisë shpejt, shumë shpejt, të kiametit dhe të shkatrimit të të vdekjes së krejt krijesave të Allahut. فلا يستطيعون توصية ولا إلى أهلهم يرجعون آت شبيت دوت يندول كيامت يرزبه بس تاردرنا الله عز وجل إسرافيل ميفريه أتي سوري بوريس صاتشن يرزب فلا يستطيعون توصية يرزت نك عرين دوت ما اكشلوان يري تيترين نك عرين نك عفات كهور مكشلوان يري تيترين ممسود يري تيترين ديشكا مليبين يري تيترين ديشكا ميدان يري تيترين ديشكا نك كوه نك سيب حبسير ولا إلى أهلهم يرجعون أشتو سكرسن نك يب حبسير برأتات تسلت كاندال دوذن ياشتا شتبيا غتتير مبنوه مجالنوه مار پرابان ديه كديه نك يبت حبسير ذا مندسي مكثوت شتبيا تتير لا إله إلا الله لا إله إلا الله عبد الله بن عمرو كفان رضي الله عنه تك آيات كورانور نيرزت دالن كوش نفر تريجة مشيتة مبلي كوش نفر مجلسة تونة كوش مدال مبنو عندي كندي كوش مدال ميرو لبطاتي ديوت تتير dhe kur të bëhet kiameti asë një për i tyre së mundet me kry qatë proces qatë pun të cilin e ka filluar këte edhe ma qartë e të regon hadithi e Buhurerës në Bukhari dhe në Muslim ku pejgamberi sallallahu aleyhi wasallam ka thonë wala taquman nasatu wa qad nashara rajulan thawbahuma bainahuma فلا يتبايعانه ولا يطويانه دو دبهت كياميتي أتشبيت صوتي دو تندول چه دو پرسونا نياني اتشيت نياني اتبلي اكان مار ني تش اذا پكتورن كثت سا ككاچ ككاچ اذا تشان مستون تان ان كت ممنت فريهت اتي لارت سورت اي پيغامير پثت صلى الله عليه وسلم نوك عرين اسم بلي e as me palu me lan vend. Thonë, nuk arrin me kry qitë pun, qitë proces që janë duke bërë. Vashdo në hadithi, wële të kumën në saatu, wë kad insara fër rëgjëlu, bilebeni likhatihi, felajat amuhu, do të bëhet kiameti dhe dikush, qëllon e kam bjel deven e vetë, po thë deven, po edhe lopen, po edhe delen,
dhe ka marrë qumshtin, nuk ka rrinë me qutë të shpia prej shtalës atje. Ja, ja, as me pi, heq, ma në shpejtë kiameti, së sa kaq. Wala taquman as-sa'atu wa qad rafa ahadukum aklatahu aw sa'aklatahu ila fihi fala yat'amuha. Do të bëhet kiameti dhe ka ndonjë njerëz i cili e ka çu kafshatën te goja, a mos më në shtin goj. Ja, dhe që të e pat, çka në më, sepse brima e madhe, çdo gjë e shkatërroi, e paralizoi krejt krijesat e Allahut i vdiq. I mbyti, thuaj se ti duash. Qysh ka thënë Allahu në jetën që tha më herë surë Zumer, wa nufikha fi s-sur fasaiqa man fi s-samawati wa man fi l-ard illa man sha Allah. Dhe i fryhet surit buris dhe çdo gjë vdes. Çka kanë qiejë shumë, 7 polqieje dhe në tokë illa men sha Allah, përpës atyna pasaj qëfar dënë Zotin. E tani, kemi folë dhe maherët një, pës prish pun, pika shkurta me përserit, sa për një hori dhe për kujtim, dhe flasëm prapsurët, Zumer kër shkojmë atje, me emre në Allahot Azza wa Jall, rekomendit këti ajet illa men sha Allah, se qar është për qëllim, me këtë përjashtim nga kjo vdekje, në këtë rast kër i frihet surit për herë të parë, ku çdo gjë po vdeska, por diçka, dikush po u përjashtejka nga kjo vdekje. E që shumica ulemave, komentatorve të Koranit kanë thonë, janë për qëllim. Gjebraili, e Mikaili, e Israfili, e Melekul Mot, me laqe e vdekjes, janë për qëllim. Hamelatul Arsh, që pejtynë është edhe Israfili, me laqe që barshin arsh, që bartin arshin, janë për qëllim. Hyrja të gjenetit, shëftur të gjenetit, ata nuk i përfshin, nuk i përfshin kja mjeti. As fryre e pare surit, as fryre e dytë, ata nuk i përfshin, nuk e marrë me shtakit punë, ajo është botja të rkrejtë. E pastaj, karë në hadith, hadithu sur, që kemi cekë, mati, kemi cekë atë, dhe kemi cekë më shumë se njëherë, ndoshta dy, ndoshta tri herë, gjatë komenteve të ajeteve të ndryshme, që quatë hadithi i surit, hadithi buris, i kësaj burie. E që cikë Taberaniu, Taberiu ibn Kathiri dhe shumë të tjirë, dhe shumë e kam bërë dhe për kuptime shumë interesant, hadithi shumë i gjatë, por në pika të shkurtra, Allahu i madhruar pasi të urdhëran Israfilin me i fryje surit dhe shkatërohet krej që ka ka, për pas ata që ka përreshtu Allahu azze u e gjelë, eftan Allahu melekul mautin dhe melekul maut, melaqe avdekjes, shkan të i madhi Allah azze u gjell, e në nështruar e për ullur, dhe Allahu e pyt kush mbet dhe i edin më mirë, thët ke mbet ti i gjall i cilin nuk vdes, dhe kam betur Gjebraili, kam betur Mikaili, kam betur une, robit të dëpt, dhe kam betur Hamelatul Arshi, melaqet që e bartin arshet. E Allahu azze u gjellit thët, letë vdesin me laqet që bartin arshin, mesin ty nështë edhe Israfili, dhe shkonu amër më shpirtin me laqeve, bartëse të arshit, dhe këthet e i madhi Allah azze u gjell, e Allahu e pyt, kush kam betur, e thët kam betur Gjebraili, kam betur Mikaili, kam betur dhe kam betur une me laqa jote kriesaj robit të dëpt, Allahu i thët, letë vdes Gjebraili, letë vdes Mikaili, dhe vdesin të dyat, dhe mbetet Allahu, mbetet Melekul Maut, e Allahu Azze u Gjell, i thët Melekul Maut, kush mbeti, aje din më mirë, thët mbetet ti, që i gjallë i pavdekshëm, dhe mbeti robit të dëpt. E Allahu i thët, ti e khalkun min khalki, ti e kryes për kryesave të mija, nuk i shpetan dhe të vdekjes, vdes edhe ti. E thuhet se me laqja vdekjes shkon me zhenetit dhe me zhenamit dhe janë zjerë shpirtin vetës e vetë. Dhe lëshën një brim aqë të madhe, sa që putë të shinkërjesat gjallë e të ndëgjanin, do të këshin vdekur për i brimës e tina. Dhe thëtë me stira është, tani po e kuptoj sa vështirë paska qenë mja marë shpirtin njerëzve. Si kur ta dia, i kësha më shiru më shumë besimtarët muslimat. La ilaha illallah, la ilaha illallah, Allahu na letësoft vdekjen, ja Rabbel Alemin. Për fundaj, kiameti,
përfundoj kjo dunja është katrua, është katrua. E patën, e lipen kiametin këta, që i erë kiametin. A mu kërdesh të zotë, jo kërdojnë këta. Ja, në kërdojnë këta, ja. Erë kiametin. Respektivisht, fryrja pare Boris, ndodhi, tash njërzit dhe kriesa tjera në të vdekur akrej. Është Allahu i gjallë të bareke o ta'ala dhe asë kush tjetër. Tash vje koha për mi fryje Boris edhe njëherë për morin gjallë kriesat. Sa që ndrojnë njërzit në këtë gjendje, në këtë periudhë, që ndrojnë 20. Qka 20? 20 vite, 20 muaj, 20 javë, 20 dit, Allahu alem, por me për afërta është se që ndrojnë 20 vite. Ka orë në hadith të Ebu Hurejrës, radiallahu anhu, në Bukhari dhe Muslim, se pejgamberi sallallahu aleyhi wasallam e ka thonë, ma bejnë në fëkhatejni arbaun, mes dy fryrjeve, fryre së parë të Boris për të shkatruar çdo gjë që vesh ndodhi, dhe fryre së dytë që tash vjen ai jetë këto, thotë janë 40. E ka thonë, çka 40 shokëtë vetë? 40 vite? Ka thonë, nuk gëzej me thonë po, se ka harru se kujtohet mirë e Buharirës. 40 vite? Ka thonë, nuk e di. 40 muaj? Prap nuk e di. Ka thonë, nuk e di. Pastaj thotë, pra nuk e dija 40 vite, 40 muaj, por me ofërja bën 40 vite apo 20 vite. Pastaj thot e Buhari ka thon pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, thumma yunzilu Allahu min as-samaa ma'an. Allahu e zbret prej qielli një ujë form shiu. Ama si shi ama është në formë të langut prej të cilët krijohet që del prej mashkull dhe krijohet fëmiu prej tina. Fe jem butune ka ma jem butul baklo. Dhe bin prej toke, qysh bin bima, ja, qysh del. Lese min el insani shej un illa jabla. Nuk ka diqka në trup të njeriu që nuk ka lbet. Illa adhman wahiden huwe ajbu dheneb. Për pas një asht e që është o naza fundi i bështit korrizor që ndryshen fjallori, popullori dhe në bishti i njeriut. A i skalbet kur? Ja. O minhu ju rekkebul khalku jome l'kijame dhe prej që ti bishtin fund, ju rekkeb formohet krijesa në ditën e kiametit në dhejmë rana edhe pastaj frihetësorit bie këta shiju, në formë shiju 20 dit, tash vijen, vije koha mi frisurit dhe dalim para të madhit zët. Thëtë Allahu azze u gjelë, në vazhdim, në jetin 51, o në fe khafisuri, fe idha hum min el e gjdathi, ila rabbihim janë silun. Dhe i frihet surit, ditën e kiametit, fejdha hum min el e gjithathi ila rabbihim jemsilun dhe tashmë ata veç kanë dalur prej varëve të tyne para zote gjellëshanuhu. Me shpejtësi. I fryhet surit për herë të dytë, i pari që rinjallat është Israfili, thëtë Allahu me rëborin fryh. Israfili po i fryhën, dhe ata për në gjallën fejdha humin e lëgjdath, dhe kur ata në shpejtësi dalin prej varëve, i dha rabbihim jenë silon drejtë zotit me vrapë përshkoj. Në shpejtësi, pra nuk arrin me u kujtu, nuk i hipet hapsir me rezistu, nuk i hipet hapsir me ndalë dhe mësë me shku, ja, pa qare, shpejt. Shpejt! Dur për varët edhe shpejt në vendin ku ja ka caktuar i madhë zëtë për me dhonë lëgari, kujt që ti që ja më hajke kiametin. Në të rështë edhe na bashkë me ta, për ndryshe mes neve dhe mes ty në shumë. Kalu ja vajlena me mbaathe na min mërkadina hadha ma wadër Rahmanu wa sadaqal mërselun. Kur këta njerëz dalin para Zotit, bo kja me dalin para Zotit, të mërruhem,
friksohen natyrisht e që të mirë rëtine përshkruun edhe ajet e tjera të shumëta. Këta thonë, kalio ja ujlena, të mirët na të mirët kuku për neve, amo si duket pasi ta marrën pak vetën, të kuptojnë mirë ku janë, që ko ka bo, që po s'ka ndodhë, ja nisim pak me kuptu këta realitetin. Ja nisim me kuptu realitetin. Dolem para Allahot. O në gjallë njerësit. Dhe po thonë këta që kanë mohu ditën e kiametit. Natyrisht këtu futen edhe krejt pa besimtarët. Por a jeti po fletë konkretisht për këta që krejt mirë. Thonë, ja ujlena, të mirët, na të mirët. Men bathena, men mërkadina, po kush në zëj prej shtretërve ta. Këtu nuk përthun për i vorëve, Allahu thatë dalin për i vorëve, a këta kër përflasin për vetë vetën e vetë, përthun të mirët, na të mirët, kush ke aj që në zëj prej shtretërve tonë. Shpreja shtretër, jep me kuptu sa ta kanë flejt, kanë pushu. E që është bëhët kjo, kurse ata në vërreza janë dënu. Nga kjo, ulemati kanë dhënë disa mendime rrëth kësaj fjale, mërë kadina, shtretërve tanë, qëka është për qëllim? Disa kanë thënë është për qëllim, vorët, vorët, sepse të kanë ajtë njëri shtritë. Vorë, pe vorë, dhe për dje që pe vorë e jenë zhu ata, jenë që kaqë. Të tjertë kanë thanë se dhe është transmitu nga disa selef se kur të bëhet kiameti Kabe, Katade, disa selef të tjertë Kër bëhet kiameti, fryre e parë kër të fryhet, denimet në varë, jënë dërpritë njerëzve. La ilaha illallah. Dhe qatë 40-shin, qatë 40-shin, 20-shin, që është që e periudhë 20 vite apo 20 muaj, mes dy fryrjeve të boris, dy fryrjeve, qatë periudhë kohore, nuk dënohet asë kush. Pushojnë, rrinë flejtë, edhe pabesimtarët krejtë. Tani, kur të fryhet surit, kjo dhe nga Ibn Abbas e transmituar, kur i fryhet surit dhe zgjohen këta, thujnë, e kush na qenjeve pej, pa bëdhë mirë kemë ratë që atë, kush na qenjë. Pra, pe kujtojnë periudhën e fundit që kanë qenë ratë. Për ndryshe nuk diskutohet sa ta dënohet në varë. Thohet edhe ndryshe. Kur dalin këta para Zotit, La ilaha illallah, La ilaha illallah. Qëka me pa? Qëka me pa? Të merë. Të merë. Vijë në gjehnemi dhe rëthën vendobimin mashirën. Vijë me lachet. Dhe i marrën me qitë vend, të bëjmë vendin e duhur me dhonë, lëgarin, e shofin të mirën, e përjetojnë të mirën e madhë, frikën e madhë, temperaturën e lartë, gjehenemi për para, dhe për din që për ta është. Po e din mirë, tash po binden, se për ta, ko ka pregadit krejtë këtë dënim. Tani, kër e shofin këtë dënim, ju duke denimi që kanë përjetuë sa kanë qenë në vareza, kur gjo, së kurse me nejtë në shtretër aratë, me pushu, laj, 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 dhe krahëzimi, vërdet i denimit, në vareza, me ditë, me ditën i kiametit, të ditë si kiametit dhe në gjehnem, është sinata me ditë. është sinata me ditë. Së dhe që ti e të kuptimi, më rëndësi është se këta thonë, Ja ojlena, të mirët na të mirët, me mbethena me mërkadina, kush në zëj neve prej këtyne shtërëtërve, thuj pej varezave, thuj pej, kula ndush, pej varezave.
هذا ما وعد الرحمن وصدق المرسلون. كيا أشت آية كا برمتوار الله جث مشرش به و اکان ورت توار پیغمبر تان پیغمبر کری پیغمبر پا اس نی پریاشتم او اکان تر هیکور وریتن پوپوی و تیتیر او یو نیرز دیتا اکیامیتی تشت حق لا اله الا الله او یو نیرز چوش یینی جال نکی دنیا کنی مورین جال پارت مابت الله هذا kjo është ajo që e ka premtuar i madhi Zot dhe kanë vërtetuar, potencuar, kanë theksuar pejgamberët. Por kush po thot që të fjali? Kush po thot? Thuhet se këta e thonë, sepse këndilli e nisin me marrëveten, marrëveten. Që kjo koka të mirë, të na të mirë që tash po marrëm vesh, që kjo ditë dhe kjo azab që përshofin këtë dënim që nga aja që ka na ka premtuar Ar-Rahman i gjithë më shërshmi dhe e kanë thonë pejgamberët në kanë thonë neve për ata që kanë pas vesh e thuhet se këtu a thët i madhi Allah atyne e thuhet se këtu e thunë besimtart sepse besimtart i ndëgjojnë këta të bolla me zveti I ndëgjojnë ta të bëllat e të thonë për kush në zëjnë njëve për ishtë të retërve tonë e besimtarë të thonë kush zëja, ju zëja Allahu, kush zëja. Për kjo premtimi e Allahut që a ka thonë Zotë juve në Koran, po dhe libra tjerat me hershme dhe këtë premtim që të të njitin, o a kanë thonë pejgamber të Zotit. Që kjo është? E thuhet se këtë të thonë me la që të Allahut. Pra këtu katër mendimet, katër të atë jenë të mënshme, anë pëse dy të fundit i favorizan Taberiu në tefsir edhe Ibnu Kethiri, rahmetullahu alejhima. Së dhe që tjetë, pra këta, jani, Allah për përshkru në gjendjen e ty në traumë, dhe këta janë nisin tash më hutu e me mbil, ka be mjerim për vetë vetën e vetë të mirë të atë mirë që i ka gjithë. Por i lasë nuk kanë. A bërë dhanë më të rrimë. Skrynë punë kur gja, bashkë kur gja. Allahu i madhruar, vazhdim të reganë, se qështja e bërje e fryre sesurit për herë të dytë, dhe qështja e rinjalljes, ditën e kiametit, është vetëm lëshimi i një zëri të të mërshëm, apo një brimit të të mërshëm, që është fryrja dytë, e surit. Ka qështë e lehtë? Dhe ka që është shpejt dhe ka dalin njerëzit. Për ta thëtë Allah Azze wa Jal, in kanët illa sajhëtën wahidëtën fe idhahum gjemiun ledejna mëhëdaru. Qështja bërës e kiametit, frirës e dy të surit, dhe qështja rinjallës e tyre nga varët, dhe qitjes e tyre të para Allahot Azze wa Jal, është vetëm një brim e që është frirëja për së dy të surit. Vë nëfë e khafihi ukhra, fe idha hum kia, mon janë dhurun, dhe fryhet bëris për herë të dytë, dhe ja, ja, që kuptëm është, ja, për kuptu se shpejt, dhe ja, ha, që lem shilësit, dhe ja, shumë shpejt, ata janë kam, duke shikuar, që ka është ka bëhet, dhe ja ku janë të aty. E këtu përthet Allah, fe idha hum gjemion, dhe fryhet, surit, një brim e madhe, dhe krejt për një herë njerëzimi pa asë një përri ashtim, ledejna, para nesh, para latë madhërisë Allahot, më hëdharun, janë të mbledhur, të të buar, janë prezent. Ka jamaj, ka jamaj, dole para Allahot. Erdhe koha me Allah garit, la ilaha illallah, dhe në fund fare, i madhe zët për e cilë, Drejtësin e tina, në këtë ditë të gjykimit, aje është gjykatës, nuk ka gjykatës tjetër, pës të madhët Allah në këtë ditë, dhe aje është gjykatës i drejtë, të bareke vë të ala. Thëtë Allahu, feljome, la të dhlemo nëfësën shëjëa, vë la të gjëzone illa ma këntum të amelun. Sëtë,
dhe ndëgjojnë krijesat. Sot, këtë ditë kiametit, la tullemu nëfsun shëjëa, asë një nëfs o fjala krijes, me shpirt, asë kujtë nuk i bëhet zëllon. Ja, sada që kanë bërë krime njerëzit, zëllon si bëhet. Drejtësia është parim, është cilësi e të madhët Allah, të barake vë të ala. Zëllum nuk ka, pa drejtësi nuk ka. Asë kush, vëla të gjëzonë, illa ma kuntum të amelon, dhe nuk shpërbleheni vetëm simbas asaj që a keni vepruar. Gjënahin e askujt nuk e bartë asë kush. Sevapin e askujt nuk e bartë askush. Askujt nuk i ngarkohen mëkatet e tjetrit. Askujt nuk i shtohen gjunahet. Ja, është drejtësi e plot absolute. Andaj, ai cili ka punuar keq, let prat keq. Ai cili ka punuar mirë, let prat mirë. Dhe në fund fare, ai cili gjen mirë, falyahmadillah. Leta falenderon Allahun Azza wa Jall. Ai cili gjen mirë, leta falenderon Allahun Azza wa Jall. Me shina përket neve, insha Allahu Ta'ala. Marrë dhe kohë me thonë, Alhamdulillah, o Allah. Që na u dhëzove, sa kemi qenë na dënja, ta shke bëhet na dënja. Na përzgjove, e na u dhëzove. E na rujte atë din, e na forcove në te. Dhe i kaluam gjithë atë sfida. La ilaha illallah, 30, 60, 70, 90, 100 vjetë. Sa sfidën e kalan në robi, lëkundet, por nuk rëzohet, i dopsohet, imani i forcohet, por nuk del pe i dinit, e rronë Allahu, me rahmetin e vetë dhe vdes besimtar. Këjtë kemi ndihme në Zotit, edhe ato punë të mira që i ka bo, Allahu ja ka mundësu me bo. Andaj falenderon Zotin edhe për to. Dhe kjo është pjesë e hadithit kudësi. Femen vëgjë dhe khajren, fel jahmedillah. Vëmen vëgjë dhe gajre dhalike, fela jelu menne illa nëfse. Ndërsa i cili gjenë tjetër, gajre dhalik tjetër, që gjenë keqë. Se këtu pa thotë drejtësi absolute. Simbaz veprave kemë ndëshku, kemë shpërbli. Dhe i që gjenë të kondërte, pra gjenë gjënahë, gjenë harame, gjenë, që me gjenë, kufër, shirkë, haram, keq, keq, keq. Mos ta fajson asken për pas vetës vetë. Kënë dhe me la falej? Kuj dhe me la falej? Elhamdulillah për këtë imam. Elhamdulillah për këtë islam. Elhamdulillah për këtë Kur'an. Elhamdulillah për Muhammed Mustafa. Sallallahu aleyhi wa sallam. Allahu na rujt imanin zemra tona, ja Rabbel Alemin. Allahu na bëftë jetojmë si musliman. Të fortë në dinin Allah. E të vdesim si musliman. E të rigjallëm si musliman. E dhvija e kohë kur ta falenderojmë të madhin Allah për të mirat të cilat do të gjejmë para të madhin zatë të bareke o talë. اللهم آمين اللهم آمين والحمد لله رب العالمين والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.